Pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit bërë në rësiel në vëmendja në përmjet një investigimi se si u blenë zgjedhjet vendore të dibrës në vitin 2016, duke detajua rolin dhe funksionin e gjdo zyrtari në këtë skandal. Dosja është dërguar për gjykim me vetëm 4 zyrtar vendor të akuzuar, edhepse skema e blerjes së votave si pas përgjimeve të publikuara, drejtojt nga zyrtar të lartë politik në Tiran i shefi i komisariatit të Dibrës, Robert Aga, jo vetëm që ka vendosur policin në funksion të kësaj skeme kriminale, por është angazhuar maksimalisht për të siguruar infrastrukturën në nevojshme që zgjedje të bjenë. Në një përgjim si pas birnit, aga rezulton të jeti shqetësuar për një filmim të një media në një prej zonave ku ishin bler votat. Ka diçka, një material aty që nuk donë në e qoj nga Tirana. I alarmuar aga lidhet me një punonjës të policisë rrugore të matit dhe i kërkon që të ndaloj personi në fjal, por duket se posto bloku ndaloj makinën e gabuar. Një person i pa identifikuar i raporton më dhjetë shtator kryetarit të Parti Socialiste për Dibrën, Afrim Miklit, se nga 100 persona që ishi njësur nga Tirana për lugarit të Partis Demokratike nga ishë krye bashkja ku i kamzës Gjelal Mziu, 60 ishin blokuar për ti dhe gjysmës mësë të tyre u ishte rëmbyrë vota. Afer 60 veti kemi blokuar, ku 30 veti kemi blokuar dhe 30 veti kemi marë për ne. Problemi është se është rritur të shmimi këtej, pasi edhe atyre ju kam bërë presion. Në skem janë të përfshire dhe isha administrator komunash, në një biset të përgjuar në ditën e zgjedhjeve ndërmjet dërmjet isha ambasadorit të njësis administrative lur, Hasan Hoti, dhe një gruaj e të identifikuar me emrin muqe. Kjo e fundit lë të kuptohet se 200.000 lek për 4 votat e familjes nuk mi aftonin. Unë bashk me plakun do votoj për ty, ndërsa të tjiret, djali dhe nusja janë për tjetrin. Valaj kanë shpërnda nga 200.000 lek për votë. Në përgjime delse e kishte personat të ngarkuar me sigurimin e transportit të votuesve të regjistruar në Dibër, por të shpërngullur në Tiran dhe Durës, dhe se gjdo vot duaj të filmoj. Në disa episode delse e Bekim Krashi, ish drejtori o shes në Dibër, i kërkon se kserve në në përgjësin e ti numrin e sak të votuesve që të dërgon të parat. Ua kam po listat në qindë herë, duhet me mi dhën kret listat a mamë. Përgjimet e e krashit të regojnë se palet po funksiononin me budgjetet të përcaktuar a qartë. Në një përgjim tjetër në ditën e zgjedjeve, krashit i shpëton në bisede si përse e kishtë e të ndarë për zonat të caktuara. Më 4 mbëdjet shtator, më meru se e korab blala në një bised me të vëllani bën me dje në telefon se ishi në përgjim. Po atë ditë për mes bashkëshortes, a e i qonë përësi fatë bardit që të djek një blok me disa shënime. Po mirë mo, ka që dera jeni, unë them shënimet, ti thua prapi kam kështu i kam ashtu, Në nakuzë është edhe ishtë drejtori i drejtorisë arsimore në Dibër, Drini Gjeci, i cili ka ushtruar presion dhe e mësuesve për të votuar për kandidatin socialist Muarem Rama. Nuri Meda ishtë administratori njësisë administrative Tomin, me rudhëzime nga Yuli Mikli, që të fshin nga lista e ndimës ekonomike, familjet në nevoj që nuk ishin bështetur fushatën. Shkri fare, mbrefe atë lapsën e kuqë dhe biru kokës. Si pas prokuroris, pak ditë më vonë, Meda Me urderon vartës e neti që të përja shtoj 38 familje në nevoj nga skeme e ndimës ekonomike.